Kryeministri dhe lideri social-demokrat Dimitar Kovacevski nuk ka kontrol ndaj grupit parlamentar, thon nga VMRO DPMN-ja, duke shtuar se 3 deputetë LSDM-s nga njësia e parë dhe e dytë zgjedhore, si dhe 6 nga brendësia e vendit nuk pajtohen me ndryshimet kushtetuese. VMRO DPMN thot se Kovacevski ka thirrur një koordinim me deputetët për t'i bindur se kjo është mënyra e vetme për të mbetur në pushtet dhe për t'i bindur partitë shqiptare të mbështesin mbi jetesën e qeverisë. Ова се дискутирало на средбата пред неколку денови во Централниот штаб на Социјалдемократскиот сојуз, која имала тензичен и непријатен карактер, на која тој потенцирал дека доколку излезат во јавноста пратеници од СДС, кои се против уставните измени, тоа може да ги натера албанските коалициони партнери да ја прифатат идејата на ВМРО-ДПМН за предвремени парламентарни избори оваа година. Nga VMRO DPMN pyesin nëse është e vërtet se Kovacevski ka kërkuar nga deputetët të dalin me qëndrim të përbashkët dhe me dokumentën nënshkruar individualisht se në mënyrë të pakushtëzuar do t'i votojnë ndryshimet kushtetuese. VMRO DPMN pretendon se dokumenti duhej të publikohet gjatë ditës së djeshme, por kjo nuk ka ndodhur, si thon për shkak të mospajtimeve të dukshme me deputetët e lartë përmendur.